있었나? 오! 아! 아이아이아이! Saraton, unë jam Sigi, sot jem të lujt une vs. 4 goca. Këtu janë goca të kemi nesën, si 4 në gjithën, altën edhe këtë më kësi si të rejse pas ka imin. Shtu që do lujmë une vs. 4 goca me këtu, edhe shofim a do fitoj apo do humbi. Goca do mlojnë me 0 apo jo. Cilët janë regullat? Regullat janë, po përveç pak prasë me i tërgu regullat, mos harani me bo shumë lajka. Nëse kjo video e merë 2000 lajka, boj me atë pjesën tjetër, me gocët. Të bojë dhe shka pak ma interesant. Regullat e mija janë që unë e guzojt qëfar dësharën me blejt, edhe mujë me mojt shtypt. Ndërsa, regullat e gotave janë, vetëm shutgan edhe altia. Dhe mundon shutgana, qëfar dë shutgana edhe altia, ka qëtër. Sigi vs. 3 goca, nesën gërën edhe Alden. Ta shofim kush ka me fitue. Ta shofim. Spore, qa shone pasi që kam shumë pare, është mi me morë një më pëpetë që. Vështë ta shofim njerë budgetit që është. Ta shofim që është budgetit njerës. Më pëpetë që ama nuk kam tani global e kemi këtë mapën e qëtë. Shtu që është rëzik, shtu që morëm një famas. Zvese që më bojnë ta shumë push. Unë e njerës di me famas me lujtë, që kapit, qëtë edhe. Are goca! Që bë? Lëvis një kratë! Kuku! E ula. Qa ban ma? Miri? E, qa me voj lali, kishtu i ka jeta. Kej, gjithë do vdesim. Qy se goce ma sport e kam i të ndojtë. Po për duke që kjo është me sport, është bëna i pak. Po më kanar gocet. Shpak se njohen e kam shtë. Unë dhe ta ka vjetë qatë njerës. Hajde. Hajde ke lali. Po du, hajtë qatë me akut. Ajajaj. Njatë zero. Djali kundër gocat, me rëbë shpije, atëherë. Vesh pa kam famas, kam armën e mirë, do marim më po 20. Nice, është kjo. Mirë, në dyre per kida për shda rast, se kemi nevoj, edhe shkojmë në sëllëm. Ta është mënohë me mytë, vesh pa cilët gocën gërdë, nesë dhe alda. Një vësër stre. Të shkojmë i këndej, mënohëna me nëzonë njënën për gocave, me nëzonë kështëm, me eliminu, jo diçka kështë që me nani jo. Shpa. Levezni, gjishtat goca, levezni. Maj gocë për jane. Mas! Më mbyti me rëbë shpije, më mbyti! Qa bonane? Mbyti goca... Oh shit, oh grah.
900 plus 300 2100, right? Oh shit, ogra! Oh! Ec, este baba, ec. Gabimi MK. Okay. Gabimi MK. Shkatrim. Vettam. Oh! Po e të rëzikshme me rëpsh... Kam do në atë shashënë. Oh shit. Goca nga Tirana më vrau me rëmë shpije. Mon kishtë të baj gare. Mon kjo kënë e rëzikshme. Me rëmë shpije më vrau. Ku. Une dojshë që a fosë shotgun. Ajt se ta shorta one. Jën të bo plane ëmbëlsirash ta gocat. Me rëpë shpija jën të bo plane ëmbëlsirash. Du të mbrojt ku vende jën të mbrojt. Oz! Mos! Cool. Ai, doi të shkyj tashi. Doi të shkyj gocat janë ka fitojnë tre loja. Me rëp shpije 3 loja në të fitu gocat. Si kjo është vesh një, gocat 3. Ta është duhet, ta është duhet minzona ishë është po... Ka tës palinje një shka. Ska shku një kënejnë ata në zove që vetë. Me rëp shpije këto kitë bashkë luj. Yeah. Yes. Sigi vrau gocat. Yay! Mirësh. Ja mora ti loja gocat. Me rob shtëpia mora ti loja gocat. Ama këta po përgatisin e bëlsira njës. Me rëp shpia në të përgatit e bëlsira. Seriozisht e kam aden. Oh!
Çfarë emocione. Mos harroni, nëse i shifeni videon, dërni fo nëse i pëlqen, ne bëjmë edhe pjesën tjetër dhe bëjmë e 4 guca ose diçka tjetër e bëjmë në një challenge shumë interesant. Ta shofim dhe i fund kush ka me fitue, gocat apo Sigo. Okay. Dhe këtu eliminohet të goca Nesa. Tëre, tëre. Rezultati po ndryshon me ko. Gocat vs. Sige. Shotgunin e kam të përdore hesh, po duhet me përdore dhe shotgunin. Ta bleni Eagle në fund. Ta voj surprise na kujt. Ta voj surprise na kujt. Trëzikshëm, trëzikshëm e rëbë shpi shumë ashtë trëzik. Këto gocat s'ka kanë të mirë njerës. Këto po të shkygan ketë po të shkygan. Që këtë rëndë duna pa tjetër me fitu se kam. O është pak ma, që me thonë, ma kili mili. Shka bona më. O më ka ratë të ku, më dëvë. Së më në këmet? E hangra, e hangra! Mos! U dosht me qitë global! Dhe këtu, girly, e fitoj rëndën. Nice. Përdorim të ashtë një trik. Cërci, mërci. Të shofem. E razekshëm. Shka vovo, Nesa. Hajde, hajde! Të më i prest! Qa botë, si ka lut? Goca! është ka bon hip.
Haydi. Çoş kapın. Çay kapın. Dımı maçtırı umarım spiye. Nu pot kuptoj falsip. Nuk bën me besue. Gota. Shut up. Hajt. GG. Cool. Nuk bën me besu gota, hey. Fare intense është ka bot këtë. Fare intense është ka bot. Të rëzik shumë e. Vëq me armën skaren. Skaren e kom të shku këti kom të shku. Shumë fort e du këtë arma. Edhe lyt fort me këtë arma. O, qërë marë 35 FPS. Atash. Oh! U çartën gocat me rob spije u çartën. U çartën gocat. Ku? Fart surnin ka bo me rëp shpije. U qartën. Të shofim tash qa dhe bohet. U qartën pasha rëp. Po shifën i kom 40 FPS u bur. Shumë e kom dëp. Oh shit, shkam shkot. Yeeej! A ka goca ma të forta e? A ka goca ma të forta? Kalzëmi. Bine edhe një, bine edhe një goc qëtine qëto. Kejt qëtine. Dhe të goca këndër sigit. Dhe bojmë naj video. Dhe të goca këndër sigit me rëm shpije. Oh shit, shumë është rëzë. Kam pa sharët. Space space halal i kov, ta halal. Nuk ka është njerës easy me lyt. Po, vësht pa kom pak FPS, bra. Shoqët e mija. Dere shoqët, ketere. Ahora. Oh shit. U çartën gocët. Do fitojnë o burë. Më lukë shpijë do fitojnë.
ai më kanë lodhë, shumë kanë lodhë. Të shofë mos për marrë në lojë sash në skarën. Shuta misim qëta një. Iki kjo. Oj, oj, da qavone, qavone pjekë si kalohe. Apo të... Oj, easy! Gjosht, gjosht, kjo është betea finale! Gocat apo Sigi, kush me ndoni ju në këtë moment që jeni në qëket pjesë, shënoni në koment që tash nare një paus, edhe ju që një live stream edhe shënoni që tash, kush fiton finalen, Sigi apo Gocat, Sigi apo Gocat, vendosne. Tash ja të bo plane këto. Shkon për gocat. Nga nesa nuk e nashle shqitgonin eq. GG. Gocat fituan. U dosht me alqu pak a vetë. Apo këpten. U dosht me alqu pak se gjina. Se kem tre goca e fotër. Po si se si shumë bukur kja. Po pjesa e parë ke pak ma ase. Interesant po. Nuk e keni po ju atë pjesë. Qështë nëse i ka pëlqimë, mësë harani like, subscribe, edhe peace. Atëhere, gjithashtu është një mision shumë interesant këtu, dhe më thonë, në Free Fire, ku i himi dhe kalenderi, kemi, dhe më thonë, special interface që nga ka dojë. Për posë kësa i kemi Travels Rewards, më mi me bo claim qëtëne, edhe interface token që mujtë mi dhe më thonë, mi kryj me këta, dhe më thonë të lujtë loja si jes. Që shkojmë të special interface i keni ndërri 6 që shori ka shumë sene këto me bo check-in nëse bon check-in. Kështu fitu diska të mirë. Na ra një kup shtu që mirë është. Na ra një kup gjdo dit mundi me bo check-in mujtët me në fund me jo ra kjo. Shtu që shumë sene keni gjithashtu të redeem i keni dhe më thonë me marrë diqka këto edhe të avekenin i keni diqka të mirë veshë ose të mirë me marrë. Shtu që e marrëm këtë marrëm qëta një qëse demi kup edhe GG. Shtu që after party kemi me pas më dhejten edhe këta. Shtu që kaq për këta shpresa që i ka pëlqy. And shimmer na vidanasham. Peace.